Përshëndetje miqtë e dashur të emisionit katror i mirëkthyer për të vazhduar me emisionin katror dhe me mysafirin në studio, siç thonë në studiot e katrorit. Me mua është Shipe Pandina, deputete nga radhët e vetëvendosjes në Parlamentin e Kosovës. Shipe, mirë se jeni në studio të First Chamber në emisionin katror. Mirë mbrëmë, mirë se u gjeta. Shipe, po shumë disa dukurit të cilat nuk po i pëlqejnë askujt, sidomos rastet e fundit që ishin në Ferizaj dhe shtimi emigrimi ilegal. Çfarë po ndodhin të vërtetë dhe pse po ndodhin këto gjëra? Në fakt janë pamje goxha dëmshme dhe shpeshherë na kujtojnë ato vitet e fundit të 80-tave, kur qytetarët e Kosovës në mënyrë masive patën filluar që talshojnë Kosovën, sidomos të rinjt. Një numër i madh i tyre për shkak të refuzimit për t'u bashkangjitur armatës Jugoslave në atë kohë, për shkak të vrasjeve që ndodhin atje, por një numër tjetër po ashtu në kërkim të një jetë më të mirë dhe në ikje të dhunës që ndodhte këtu. Ikjet që kanë filluar tani unë mendoj që janë ikje nga varfëria dhe në kërkim të shpresës. Pas luftën së Kosovë, në vitin 99, në fakt, situata nuk ka qenë as pak më e mirë, bile ka mund tjetë më e keqë sa i përket strehimit, sepse gjitha shtëpit ishin të shkatruara, bile edhe nevojës për ushqim. Por, kishte një kthim masiv të qytetarëve të Kosovës nga vendet ku ata kishin shku të strehoheshin përkohësisht, nga ku ishin dëbuar, në fakt, që ishin dëbuar nga Kosova dhe disa prej tyre ishin ose në Maqedoni ose në Shqipëri, por edhe ata që kishin shkuar në vendet më të larta, si qoftë në Evropa apo edhe më larg, sepse kishin shpresë. Se tani pas shlirimit, çdo gjë do bëhi më mirë, do të filloj rindërtimi i vendit, do të filloj instalimi i demokracisë, qeverisjes tonë, kështu që kishin shpresë të madhe, prandaj u kthyen duke lënë ndoshta një mirëqenje shumë më të mirë, bilesh disa nga ta kanë lënë edhe punën atje që e kishin të sigurt për të kthyer edhe për të kontribuar në Kosovë. Tani shpresa e shumë qytetarëve edhe sidomos të rinjve për të siguruar një mirëqenje për vetë dhe familjet e tyre ka humbë. Unë shpresoj që nuk ka humbë, ajo veç është zbe, megjithatë është luhatër. Dhe kjo, për mendimin tem, është ikje në kërkim të shpresës. Dhe është si rezultat i vazhdueshëm i rritjes e varfërisë, rritjes e papunësisë dhe nivelit të qeverisë që pare e kemi tani, e cila e ka zhytur vendin në korrupsion edhe në një varfëri të tillë. Apo mund realisht Kosova në bazë të kësaj që po shohim vendi pa dëshiruar për titullar? Është dhimbshme të thuhet kështu, por ato që edhe ju i thatë ikjet e fundit, po dëshmojnë se për një pjesë të qytetarëve ndoshta nuk është vend i padishirueshëm, ata do të dëshironin të jetonin këtu, por është i pamundur për ta për të siguruar mirëqenien e tyre dhe familjes së tyre. Rrjedhimisht ata kërkojnë të shkojnë në një vend ku ndoshta do të mund të gjenin fillimisht një punë. Unë mendoj se shumica atyre ikin me shpresën për të gjetur një punë, për t'i ndihmuar vetes, familjes të cilën e marrin me veti, por edhe familjes që e lën pjesës tjetër familjes që e lën mbrapa në Kosovë, sepse kjo ka qenë edhe një lloj, ta them unë, tradite e cila ka ndodhur edhe në vitet 80-ta dhe 90-ta, kur një numër i antarëve të familjes tonë ka shkuar në emigrim për të siguruar edhe mirëqenien e neve që kemi qenë këtu. Ato që shkojnë prapë si që kanë shkuar ata? Jo, unë nuk mendoj se duhet shkojnë, për kundrazi, ne kemi parë edhe fotografi të tilla të atyre që kanë ikur, që vazhdojnë të jetojnë në tenda, në kushte jashtëzakonisht të Ishin disa këqija. fotografi të merruese, thamë, ishin disa nga Franca, tash nuk e di Nuk se janë ka vërteta, do shembuj. të thotë. Ishin ashtu një mbi një fjetë, ashtu Exact. do të thotë shumë Tani, të... një pjesë e tyre përfundojnë edhe burgjeve, Po. sepse ky është emigrim ilegal dhe nga kjo unë mendoj që përfitojnë vetëm një numër i vogël i njerëzve, cilët i kontrabandojnë këta njerëz, e cilët ndryshe quhen edhe trafikues. Ky është një lloj trafikimit me qenie njerëzore. Por çështja që tani për tani po përdor shtetin këtë rast përmes policisë, unë nuk mendoj që është zgjidhja. Nuk është zgjidhja ndalimi me polici i tyre të mos ikin, sepse në fund të ditës është një drejtë
që neve duhet garantohet e drejta për televizor. Pa. Dhe ne, okej, pajtohemi se shumica e prej tyre po ikin, por mund të nisemi nga supozimi se ata duan të shkojnë dhe të vizitojnë dikët të afërmit e tyre. Mund të ndalësh do shta një ditë, dy ditë, të mund t'i bësh roje, të mashtu, gjatë gjithë kohës që ta ndalësh dhe... Por nuk është ndalja, ajo që ka duhet ndodhë është që të fillon... Edhe pse unë pak kam shpresa tani, sidomos me zhvillimet e fundit dhe me qeverin që po pritet kjo, që kjo qeveri do të mund të bëjt diçka që këtyre njerëzve t'ju krijohet mundësia për të gjetur një punë dhe për të siguruar mirëqenjen e tyre dhe familjes e tyre këto. Realisht, çfarë masa duhet marrim ne, nuk pa marrim qeverin, edhe ne si qytetarë, cili do t'jetë kontributi i gjithë neve, dhe në thotë, problemi është shumë i thellë. Pas kësaj, dhe në thotë, cilat janë politika, televizijës, vetë vendosje, dhe në thotë, në parandalimin e këtyre dukurive. Problemi është shumë i thellë dhe nuk është një çështje që zgjidhet me një lëvizje, me një veprim. Sepse edhe arsyeja pse kemi ardhur deri kjo nuk është për shkak një veprimi të saktum. Ka mund ndodhë që koalicioni i fundit mes LDK-s dhe PDK-s i ka humbur shpresat e njerëzve se në këtë vend do të bëhet më mirë dhe ka qenë një shkas, një shtytje që këta të gjejnë lumturinë e tyre diku tjetër. Por kjo është si rezultat i një këtë qeverisit vazhdushme, e cila, si që thashe dhe më heret, e ka pru vendin një një gjendje tilë, kur niveli i varfrisë është skajshme është vetëm duke u rritur, dhe niveli i njerëzve të cilët jetojnë në varfri, jetojnë dikun më pak se 2 euro në ditë, po rritet vazhdimisht. Vetëm sa po rritet niveli i të papunëve, nuk ka vend të reja të punës, dhe gjitha këto kanë qenë rezultatet, pasojat e cilave po i shohim tani me njerëzve të cilët mundohen të gjejnë mënyra për me siguru të armen. Nuk e di saksisht sepse është vështirë me siguru të dhënat, por është një numër edhe me i madhi qytetarëve që po aplikojnë për migrim të rregullt, qoftë në Kanada, qoftë në Suedi. Kështë rasti fundit me Kanada, dhe në thotë është... është masiv, dhe kjo është shqetësuese. Dhe, po, ndoshta shoqëria mund të bëjë diçka për shumë pak. Ajo kriqa mund të bëjmë është një vedisim, një angazhim më i madh që ne me siguru të armenton këto. Por prap, politikat i bën qeveria, i bën shteti. Dhe këtu duhet fillohet i gjithë sistemit ndryshohet, duke fillu për sistemi të arsimit. Që të rritet kualiteti i arsimit, që njerëzit që marrin një diplomë këtu, të mund t'ja sigurojnë vetit një punë me atë diplomë. Që vlera asaj diplome mos të jetë e barabartë me letrën mbicëve në shtypur, siç ka fillu të ndodhë tani, por ajo diplomë, apo ai zanat që ai merr, ti siguroj këtij të riu një vend pune me cilin ai siguron mirëqenien e vet dhe në të ardhmen e familjes së tij. Të rregullohet sistemi shëndetësor. Vetëm skandalet e fundit, të cilat kanë ndodhur, sidomos kjo me stendat, me smundjet, me të smurit me zemër, është vërtet alarmuese. Këto skandalet të bëjnë që ti të besosh se të kesh frikë të smurësh, gjëja në cilën ti as pak nuk e kenë kontroll. Asnjëri nga ne nuk ka dëshirë ndjeti së smurë. Por sot po patë probleme shëndetësore, frika është se nëse shkon ti në një klinikë, kudo qoftë privat, qoftë të shtetit, ti më shumë ki me osmu se sa ki me gjithë shërim. Dhe gjitha këto mandej kanë shpërthyjë me një veprim të tillë, dhe unë kam frikë se në të ardhme ne do të shojmë akoma më shumë, do të ballafaqohemi shumë më shumë probleme sociale. Rastën, du të përmeni një rast, një miku tim, i cili ka qenë të me punë, ka qenë mirë, ka pas punë në mirë, pagën në mirë, nusë janë punë, dhe të tëtë, pëtëse kësë e rashtu është ta edhe qytetarë dhe gjithë. Dhe ku e shefaj arsyën, ku e ka arsyën që dënë të migrej është? Unë bisedova, sot e takova, në viti dhe bisedova me të, dhe më thëtë, nuk kam siguri për fëmitemi. Exact. Ishte rasti fundit, në dhe që i kishte prek më shumë të rasti i nisës, i cili na prek i gjithë, në dhe të fajzës 15 mujshë që vdic, ku shfrytëzoi rastin të shprehje ngushtime familjes, dhe rastet të shumta do të thotë, kemi ne vetëm nëse dalim në shesh, shohim sa kërkohen për shërim jashtëtetit. Do të çfarë duhet ndërmarrim ne, si duhet të ta avancojmë shëndetësinë? Çfarë po ndodh me Ministrinë e Shëndetësisë realisht?
problemet e ministri, pra, edhe problemet shëndetësore, mendoj se unë janë më të tëlla dhe burojnë duke fillu prej fakultetit mjekësisë, sepse qysh aty fillon e keqja, nëse mund të më thonë. Ju besoj që i dini ma mirë se dhe ne se me siguri keni për cilë edhe për shkak profesionit që keni skandalit me fakultetin e mjekësisë që ka ndodhur. Mënyra e regjistrimit të studentëve. Ai student i cili është regjistruar pa meritën e tij, ai student i cili ka kalu provimet pa mësuar, pa meritën e tij, dje, sot është bërë mjek. Sot e ka marrë një diplomë edhe është bërë mjek. Dhe ne si pacient përfundojmë në durët e tij, të ati mjeku i cili është i paaftë dhe i paditur për me kryp punën e vetë. Kjo pastaj bartet tek klinikat. Mënyra e përzgjedhjes e menaxhmentit të këtyre klinikave është bërë gjithmonë në baza politike dhe prap politika në shumicën më të madhe të rasteve, por mos më thonë çdo herë, sjell njerëz të paaftë në krye. Sepse vetëm ata që nuk janë të zotë të profesionit e vetë, mundohen që përmes bashkangjitjeve politike të vi në pozita qëfarë imbojnë, sepse dikush është profesionist nuk ka nevoj të da bëja të përmes politikës. Shku që politika dëritashme ka siel njërës të pa aftë në menajment. Dhe nga këtu mandej problemet që përndohen edhe me tutje. Problemet të keq përdorimeve që bëhen me barnat esenciale. Nuk jam drejt me thonë mjeke, nuk jam e fushës, por nuk ke nevoj t'jesh ekspert për mi pa gjithë këto probleme, sepse se cilit prej neve na ndodhë që herët ose vonë për arsye tona personale ose për shkak të familjarëve tanë të ballafaqohemi me sistemin shëndetësor. Personalisht, vitin e kaluar, mu ka ratë balavacion bukur shumë për shkak të probleme që prindë mi kanë pasur me shëndetësore dhe jam balavacuar edhe me klinikat private, edhe me klinikën me ÇKUK-n, ku është trajtimi i pacientave, është mizerje, them drejten. Në klinikën private është frika çdo herë se apo trajtojnë për shkak se ti vërtet vuan nga ajo smundje, apo për shkak se duan të ti marrin parat. Babai im për shembull ka vu dy stenda tek spitali turk dhe akoma ai vuan nga ajo se a ka pas nevojë, s'ka pas nevojë për ato stenda. Ndoshta ja kanë vendos vetëm sa për ti marrur parat dhe çmimi për këto stenda ka gjen gojë lart. Po, kështu që ti e ke ndjenjen se ata nuk po trajtojnë ty si pacient, por si klient. Nuk po të shohin si dikush që ka nevojë për ndihmën e ti, sepse ti duhet t'i ofrosh shërim, por si një klient dhe të masin mandej me gjepin sa të fryt e kini. Ishte rasti medicinë hospital, rasti po pra, kundi që ndodhe, dhe po sa sa kishte një marveshje, një kjo është mandej me ministrinë e shëndetësisë. Dhe kjo është mandej kulmi. Dhe tel ministri Agani thot se nuk ka në farë problemi, por desa 200 vetë, 200 persona vdesin dhe nuk bëhet. Ne nuk e mohojmë se gjithë botën, edhe në vendet ma demokratike, ma zhvillume në botë, mund të ketë njerës të cilët duan të përfitojnë në forma ndryshme edhe të paligjshme. Por, momentin që këto raste zbulohen, ndaj tyre mirën masa dhe këta njerëz dënohen. Dhe që farë masa po mirën realisht? Absolutisht, këta njerëz janë e para burgim, edhe unë shpresoj se do dënohen, por, shpresat e mija janë vogla për faktin se ministri në detyrë, ako ma është në detyrë. Po të ndodhë një gjë të tillë, në cilin do vend tjetër të Evropës, jo vetëm që ministri vetë do t'jip të dërheqe, po duhet e gjithë qeveria të vinte. Jo vetëm se media do të shkruanin për këtë punë, po unë mendoj se rrugët do të mbusheshen me protestus, sepse është çështja më e ndihshme e mundshme. Tek ne, kjo gjendje ka shkuar, kjo situatë ka shkuar pothuajse në heshtje. Letë që nuk ka dhe ndorheqe ministri Agani, por nuk e ka pranua së përgjëtsin. Dhe gjithë kjo është bërë edhe në kuris të pacientëve, edhe në kuris të taksa paguzve, sepse në shumë raste ka qenë Ministria Shëndetësisë ajo që ka paguar. Dhe vetëm këto dy ditë e fundit, dulë edhe skandali tjetër, bile sot ishte në përmedia, kur Ministria Shëndetësisë dhe ÇKUK-ja kanë paguar spitale ndërkombëtare në emër të të vdekurve. Në më thonë, deri në atë mos,
ka rrit korrupsioni dhe krimi organizuar tani te ne, sa që bën pazare me të smurit, me zemrat e njerëzve, edhe tani edhe me të vdekurit. Dëmëdhën ma herët jenë përdor, jenë kesh përdor emrat e të vdekurve tonë, ndaj cilve ne edhe pse vdekur kemi respekt, vetëm për me votu në mëntyre, sot ata po përdorin edhe për përfituar materialisht në mëntyre. Shtipe, cilë e mesaj juve që të reagoni fjallit agonit? Me gjithë të që ndodhe? Qëfar ju si qytetare ose si politikani si do që e para si politikana... Qëfar do t'i drejtoni ju, një ministri, me gjithë të skandale që ndodhe? E para i do duhe motit të jip të dorheqe për gjithë të skandale, por as dorheqa nuk mjafton, sepse do duhe të jip të përgjësi penale për këtë punë. Kështu që unë nuk mund t'i drejtoj asë një mesaj për i tagoni, se zbesoj sa aj me këtë mesaj do t'baj diçka se po t'ishte atë që ndeshëm aj do t'bën të me herët, mesajë do duhe të drejtoj tek prokuroria shtetit, sepse ata duhet marrën me këto çështje. Këto probleme nuk janë mas politike, këto probleme janë penale. Veprimet e tila nuk janë as veprimet e cilat mund ta dëmtojnë vetëm, ku diun, vetëm buxhetin e këto. Këto veprime kanë prekur drejt për drejt jetrat e njerëzve. Sepse ka raste kur njerëzit kanë vdekur për kundër faktit se ata jenë trajtuar nga këto spitale. Kështu që këtu pun ka prokuroria shtetit. Para shumë frikë të thëmë shtu para pakua, po është një razë në të se shkoku i procedurave ashtë e komplikuar dhe në thëtë, njerë i kishtë e vdekur, pastaj i kishtë e ndalë para. Raset tila kemi edhe me vonë, ishte një vajzë e re, një fmi ma heret, nëse ju kujtohet para gjatë fushatës elektorale, kryeministrin e detyr pa të shku në QKK për t'i vizituar fëmijët që vuanin nga leukemia dhe nga kanceri, dhe cilëve ju premtoj para shuma të caktuara, cilat do të ndoheshin nga buxheti dhe do të krijoj fondi për trajtimin e këtyre fëmijëve të smur, asnjëherë nuk ndodhi. Do të çka ka ndodhur? Sa për këtyre fëmijëve janë trajtuar dhe janë shëruar? Kështu që janë keq përdorimi i këtyre rasteve për përfitime politike është, më thënë, është jo vetëm i jashtëlishëm, është i jashtëmoralshëm, i papranueshëm, mirë po gjitha këto, t'i kthemi prapë fillimit, gjitha këto kanë qenë shkaqet, arsyet, cilat shumë qytetari kanë po që mos me po shpresë më në këtë vend. Edhe pse unë mendoj se nuk është ashtu, duhet humbur shpresa dhe se vendin ton duhet ta bëjmë ne vetë. Nuk është ikja zgjidhja më e mirë, sepse nuk i pret, unë nuk besoj se i pret ndonjë ardhmë më e mirë, edhe atje ku shkojnë, i përmendën vetë fotografitë nga Franca dhe nga vende tjera, sepse ti nuk mund të kërkosh azil atje më. Për të gjetur një punë, të shkosh përmes rrugeve legale, kështu që zgjidhja më e mirë është prapë tek vetë qytetarët, cilët duhet të jenë më aktiv edhe të kërkojnë llogari këto. Shqipe, folëm për emigrimin, folëm për shëndetësinë. A është e ceket gjatë bisedës dhe në thotë se ndoshta edhe një koalicion mes LDK-s dhe PDK-s apo prishja e bllokut ka bërë që qytetarët i humbin gjitha shpresat? Çfarë ndodh realisht me prishjen e bllokut? Mos tim detaj politikën, po sa është shumë, po çka ndodhi dhe e keni thënë shumë herë ju ndoshta personalisht, por nga vetë vendosja se e kemi prit një gjithë të tilë. Pse atëherë vendoset që të futin një koalicion të tilë? A ishte qeveri e shpresës ajo, apo e zorit? Edhe ajo ma herët, edhe kjo tash. Okej, është vështirë të thuhet nëse është pritur apo jo një veprimi tilë, po ka pas njerës të cilët kanë pritur, duke e bazu edhe nga përvojat e ma hershme se si partneret që i kemi pasur në koalicion nuk e kanë bëjt fjallin edhe në gjysën të rrugës, thema shto, janë këtujer në brapa, por ne kemi pas besim drejt me thonë se ajo do të funksionante për faktin se është në nënshkru një marveshje, jo pse partnerët kanë thonë që ne do t'i qëndrojmë besnik, ne do t'a bëjmë këtos atë, por për faktin që ne kemi nënshkru një marveshje me ta, e cila marveshje ka qenë për parimet dhe për kahjen të cilën do t'a mërë të shteti me qeverisjën e re. E ka vështirësua shumë, mendoj unë, zbatimin e kësaj marveshje
edhe marrjen e pushtetit nga ana e bllokut, edhe vendimi i gjykatës kushtetuese, të cilën e kemi thënë disa herë se është i padrejtë, i pa dhe ka qenë i papranueshëm për ne, edhe jo logjik them drejtën, sepse në asnjë vend botës nuk ndodh që në një demokraci parlamentare ti mohohet shumicës parlamentare që të bëj zgjedhjen, në këtë rast zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, sepse po tishte që i pari që del, ta sqarojmë se nuk ka pas dhe nuk ka fitus të zgjedhjeve në Kosovë, sepse për të qenë fitus të zgjedhjeve, duhet fitosh mbi 50% të zgjedhjeve, por ka pas një parti e cila ka dal e para në krahasim me parti tjera, por e cila nuk ka mundur ta krijoj qeverin vetë, dhe të thuhet që koalicionet pas zgjedhore janë të pa njohrat, pa pranushme, ka qenë një absurd i lloj tjetër, sepse në Kosovë gjithmonë është qeverisur me koalicione pas zgjedhore. Edhe kësaj radhe ka qenë një koalicion para zgjedhore i cili nuk ka mund të marrë shumicën, prandaj domosdoshmërisht është dashur të krijohen edhe koalicione pas zgjedhore. Kështu që kjo, fakti që u krijuan disa pritje dhe u rritën shpresat e qytetarëve që ndoshta do të bëhet më mirë, ndoshta më në fund po vijen në pushtet, njerëz të cilët do të diskutojnë dhe do të qeverisin e bazë të disa parimeve, apo pikave të përbashkëta për cilat janë marrë vesh, në vend që të diskutohet vetëm për pozitat. Nëse ju kujtohet, marrëveshja e Alianit ka qenë thjesht për pozita, përderisa ne kemi insistuar 2 muaj me radhë që të mos flasim për, ne s'kemi folur asnjëherë për asnjë lloj pozite, por të flasim për përgjegjësitë që duhet t'i marë qeverisja e arshme në ndrimin e kursit të shtetit. Është insistuar dhe bloku është maj gjallë të mashtu për 5 muaj me radhë. Momentin e fundit, partitë si duket kanë ndryshuar mendjen dhe unë mendoj se ka qenë ma atraktive oferta për PDK-s për pozita se sa oferta jënë për parime. Sepse ne vazhdimisht insistonim që qeverisja arshme duhet fillimisht të ndërtoj programin me cilën duhet qeveriset e mandet flitet se kush dhe tjenë bartëset e këtyre përgjithsive, për drejsa tani po shije që edhe pse u arrit një marveshje me PDK-s dhe LDK-s, ata asë njëherë s'po flasin për program dhe shka du të baj kjo qeveri, por me njëherë kanë filluar të flasin vetëm për pozita. Qfar pritet nga kjo qeveri?